Sonte kemi të ftuar një nën, një mësuese dhe një besimtare shumë të nderuar, zonjën Dava Lleshi nga Mirdita, nën e katër fëmijëve, mësuese prej 30 vitesh në arsimin e mesëm të ulet aktualisht në shkollën nëntëvjeçare Isa Boletini në Tiranë, duke dhënë kështu kontributin e saj dhe duke investuar në shkollimin e brezit të sotëm. Është këtu për herë të parë për të na treguar dhe rrëfyer eksperiencën e saj se si u hapen sytë edhe njohu të vërtetën duke besuar tek Jezusi dhe se si kjo e vërtet ka ndikuar në çdo fushë jetës së saj, përfshirë edhe profesionin e saj si mësuese. Mirë se erdhe Dava. Mirë se u gjetë. Është kënaqësi për mua që jam e pranishme sot tek. Vjen në këtë studio për herë të parë, pra këtë mbrëmje, kështu që ndihu mirë edhe unë dua të të falenderoj që ti je përgjigjur ftesës sonë për të ardhur këtu. Faleminderit juve. Dava, 30 vite në arsim nuk janë pak. Ndihesh e lodhur, çfarë peshe ka mosimdhënia për ty? Ta them ndihem e lodhur. Ka shumë kohë që nuk them për në fillimet e para, por ka shumë kohë që ndihem e dashuruar me profesionin tim. Dhe nëse shumë kolegë thonë u lodhëm, nuk bëhet me këta fëmijë, nuk merren, janë bërë të padurueshëm, unë nuk e kam me mburje, por them që vërtet gjej vetveten. Dhe kam arritur të hyj në botën e tyre, të flas, të komunikoj dhe të ecim krah për krah, të rritemi së bashku. Kur të takova për herë të parë, Dava, ti flisje me kaq pasion për nxënësit edhe me shumë dashuri edhe si që je duke e shprehur. Ka ndryshuar shumë brezi sotëm në krahasim me vitet për para kur ti ke dhënë mësim, se janë 30 vite. Pa tjetër që ka ndryshuar brezi sotëm, por nuk e di, ndoshta për mua ka ndikuar shumë pjesa e besimit. Dhe nëse shumë njerëz shohin anën negative të këti brezi, unë dhe vërtet po shoh anën pozitive këti brezi. Janë shumë të dashur. Vërtet, nëse ju gjenë qelsin të bashkëpunosh me ta, të merresh me ta, janë bota vetë. Dhe është detyre jona që këta fëmi ti trajtojmë si subjekte. Pasi bota jashtë është shumë e egrë. Dhe jo pak sulmet vita janë të vazhdoshëm. Dhe si e ti si zyrsh e rept, sa e ke kërkesën e llogaris, apo mendon se baza e marrëdhënies me nxënësit, përveç komunikimit është edhe pjesa e dashuris që ti i cilësove? Më thëmë është qilë si dashuria. Nësa rrinë që në planin e komunikimit me nxënësit, të japësh dashuri, merë pa fund dashuri. Dhe këtë po e vere, jashtë zakonisht vitet e fundit. Ja vlen të përmend një nxënës që sot duhet të ishte në shkollën e mesme. Shokët e ti kanë vazhduar të lartën si vjetë dhe ajo braktis. Dhe thëmë një pjesë të barës ati fëmije e mbaj edhe unë sot në kurris. Thëmë si kur të kisha këtë bo që kam sot, atë mi do të trajtoja ndryshe. Dhe kur e takoj në për rrugicat e lagjes, i flasë, komunikojmë bashkë dhe shokë që nuk është në atë rrugën që duhet, por më ka lindur dëshira që atë fëmijë ta mbaj afër. Është bërë burr tani kur e shohën, më përqafon me hedh dy krahat në qafë dhe më thotë ku je zysha më mirë në botë. Por nuk e kisha këtë për kujdesja, apo këtë zemër që kam sot, kur atë e kisha në zënës. Pse sot ke për këtë për kujdesje, çfarë ka ndryshuar tek ti gjatë tyre viteve? Kush ka ndikuar që ti të zgjedhësh të jesh një dav tjetër, nëse mund të themi kështu? Njohja me besimin e krishterë më ka tjetërsuar si njëri. U ban rreth 5 vite që unë jam pagëzuar. Dhe ky ka qenë një ndryshim drastik në pjesën e komunikimit me njerëzit, duke filluar që nga familja ime, me nxënësit në përgjithësi, me kolegët dhe me gjithë pjesën njerëzore që më rrethën. Nuk jam ajo Dava që isha përpara. Po si rrën kontakti me një kishë ungjëllore? Te kisha që kam afër shtëpisë, një shoqat, merret me fëmijët e braktisur. World Vision, do t'ja zënë emrin? Po, është, World Vision ka dhënë kontribut shumë të madhë. E falenderoj jashtë mase. Dhe djalimi vogli ishte pa hyrë në klasë të parë atëherë. Dhe më vinte me një kokërmoll në dorë, me një shishe ujë, po banë 3-4 ditë kjo pjesë. Thash, biri, thash, kush po t'jep, kush po t'u shqen ty?
Tha, edhe djali që kam në Francë, kishte shkuar te kjo kisha. Mm-hmm. Por kujtoja sa është për pjesën e shokëve të vet dhe nuk më shtynte, po kur erdhi ky vogël. Ti nuk ndërlye shumë, aha. Kur erdhi ky vogël thash, "Ç'ne?" Thash, "Do vi të takoj, thash, kush po të shqen ty?" Edhe ky mat kërnesin. Çap kanë lakun e ti. Jo, thash, "Do vesh." Po thash, "Do vi." Shkova i takova, u prezantova me gruan e pastorit, mm-hmm. me ita qëremini. Po. Po. Dhe aty filloi impakti i parë. Çfarë të bëri për shtypje ti? Nuk shkova drejt për drejt në pjesën e së djeles apo të mërkurës. Thjesht komunikova me këto mm-hmm. gratë dhe këto sa herë më shikoni në rrugë, më ofronin që të shkoja atje. Kisha edhe një rast, unë pra 10 vitesh në fakt, kisha hyrë në një kishë ungjëllore për të marrë një kurs anglisht. Mm-hmm. Dhe kë kisha Korane në institut. Po, shkove për këtë qëllim, për një kurs anglisht. Për një kurs anglisht. Dhe gjatë gjithë kohës, motra Albana më ofronte, hajde pim një kafe, rrim, por ishte pa mundur, sepse bota më kishte vend për para. Do kisha në plan të zgjidhja problemet e botës. Po kur arrita në atë pikë që vërtet, kisha nevoj për një ndërhyrje hyjnore në familjen time. Pse jo? Në karakterin e Davës. Shumë kush më thotë, çfarë të ndodhe ty, pse ky ndryshim drastik, pse ky përkushtim ndaj Perëndis. Edhe çfarë kuptove ti kur besove tek Jezusi? Është pak për të qeshur në fakt, po kur kam shkuar 6 javët e para, 6 javë. Unë kam fjetur në kish. Pastori predikonte, ishte ajo muzika e krishterë, unë flija. Dhe kur ja të regoj tani, si... Të merë të gjumi gjashtë shërbesave. Të merë të gjumi gjashtë shërbesave. Gjashtë javë, atë 7, atë 8, atë 9. Kishe interes, dhe më thanë. Nuk kishe interes. Shkoja, mm-hmm. por me merë të gjumi. Shikon, më përqenë sinceritetit. Pas 7 javës pastaj, kisha një bibel të vogël në dorë, nga këto dhjatën e re, dhe më tha pastori, tha, Dava, tha, nëse e ke ndarë mendje, tha, të shkosh në Malzi, tha, as në Lerë nuk do shkosh, tha, me këtë broshur, tha, që ke në dorë. Fjallë, bërë një krahasim objektiv. Kjo shprehje më dha shtys. Ku mund gjej një bibel tjetër, tha shumë? Me gjeti një bibel të vogël, një bibel mesatare. Dhe një komshi ime kishte pas një bibel nga këto biblat e që unë e marr me vete ku do të shkoj. Edhe sot e kam me vete. Edhe e kishte pas ajo kujdesi për dy plaka aty. Dhe njëra nga ato kishte pas këtë biblën. Dhe më tha mua, tha Dava, ishte krishtlindje. Na kam një dhurat për ty. Se më shikonte duke folur me kaq pasion për pjesën e besimit. Tha, unë tha po e lanë aty, tha e kam vulluar pluhuri, tha po merti. Dhe unë e mora e përqafova Biblën. Thash, ti nuk e di se çfarë po nxjerr nga shtëpia. Këtë nuk ta kthej më, por mund të sigurojë një Bibël tjetër. Pastaj Bibla është bërë bashkëtar me mua. Si ka qenë jeta jote më përpara pa Jezusin? Si do na e përshkruaj ti? E jeta përpara se të të hapeshin syt. Un kam qenë një grua luftarake në sytë e njerëzve. Gjithkohën. Luftoja, por me të vërtet kur e kthej kokën pas luftoja me erën. Kapet era, futët në një enë dhe ti mbyllësh kopakun, ashtu isha në. Momenti që kam marrë Biblën në dorë, ndryshoi shumë që ka për mu. Po që farë ndryshoi Dava për shemë? Por, ndryshoi kënë vështimi për bashkëshortin tim. Kur e kthej kokën pas, tham që kam marrë kompetenca që s'më takonin nga ato që thoshte Biblia. Dhe kur lexova të zëna fille që gruaja është krijuar nga brinja e burrit. Dhe pastori citoi një vargë, tha, Dava, tha, na tha të gjithave, tha, gra, tha, respektoni burrat. Unë ka që shumë një shindërësuar sytë për bashkëshortin tim. Sa thoja, si ku një qëngel të vogël të kapë të bashkëshortim dhe zëtë alëshoja. Një shtërësuar gjithë shka. Dhe kër i bëj analizat, bashkëshortim kështë qënë me mirë sonë.
Edhe pse ka vazhduar një kalvar të gjatë për 4 vitesh pa punë, ku e shoj jetën time me jetën ati, ka qenë më shumë pozitiva e se sanë. Sepse bota të merë për para, duam apo s'duam. Dhe ti nisa ta vlerësosh bashkëshortin ta. Nisa ta vlerësoja, nisa ti jepja vendin që i takon, mos bëja zgjë pa komunikuar së bashku, edhe pse ishte në shtëpi, pa punë. Tash, Zot, një varg të romake thoshte që për besimtarë gjithçka do të bashkëveprojë për mirë. A ti thoja se nuk është besimtar ai, është fetar, por jo besimtar. Dhe thash, nëse për mua po bashkëveprojnë për mirë, pa punësia jote po të traket të dera që ktheu te Jezusi, së është e vetë një shpresë që kjo familje të konsolidohet dhe të ecim për para. Mua m'janë hapur sytë për të marrë vendin që më takon në familje. Po, kjo ishte një pjesë. Për pas autoritetin me fëmijët e mi. Po me fëmijët, si ka ndryshuar për shembull? Ishte një periudhë kohë sa, më thanë, mamin ka ndryshuar, sepse toleranca që kisha treguar me ta, ndoshta nuk ishte ajo që duhej në bazë të fjalës Perëndis. Dhe them ka qenë një bekim i madh që fëmijët e mi janë këto që janë sot. Dhe ja dedikoj vërtet Jezusit. Sepse ato në moshën e adoleshencës s'kam pas nevojë të merre me ta fare, sepse kanë shkuar në një kishë ungjillore. Kanë marrë ushqim fjalën e Zotit. Patjetër, një i vogël ishte 10 vjeç, vajza 12 e vogla, kurse vajza e madhe ishte 14 dhe kanë vazhduar 4 vite atje. Por Zoti ka dashur që unë kisha nevojë vërtet. Iku bashkëshorti, i ndori nga kisha, sa dhe sot gocat e mia thonë, si kur t'ishim atje, ku do të shkonim, ku do t'ishim, sot. Lavdi Zotit vërtet, sepse komunikimi ka ndryshuar. Një periudhë ishte sikur unë prap doja ta merrja vetë situatën në dorë. Por duke marrë vetë situatën në dorë dhe duke u thënë që këtu je gabim me fëmijët, vërtet ishte mundësia për t'i humbur. Fillova pastaj të lutesha. Zot tash, kush e mund t'i gjykoj? Këta janë të ri, këta jetojnë në botë. Më bëj një nën të përkushtuar, më bëj një nën që vërtet t'ju jap këshilla, por mos ta teproj me këto këshilla. Më bëj një nën të perëndishme, që ato le të mësojnë nga sjellja ime, mos të kem shumë fjalë me to. Dhe unë them sot, vërtet ja ka vlerë. Po në jetën e përditshme, në marrëdhënie dhe me njerëzit, me punën. Në kohën, me fjalë, 2 vitet e para, isha super e ngarkuar me këtë pjesën për ta shpërndar fjalën e Zotit. Ishte energjike, gëzimi i parë i momentit. Po, për ta ndar, ndoshta, kur sot tham vend e pa vend. Por më kanë shërbyer motrat besimtare që ishin, që janë më të mbaja sa unë në besim. Dhe më tha njëra, tha Dava, dëgjo. Më qoj tek vargu që mos ju hidh margarita derave. Thash, po nuk janë dera, mos janë motrat e mia, vëllezërit e mi, thash, nuk i qoj dot dera, i thash. Do vije momenti, ti ke hedhur farë, tha, pa fond. Ke njerëzi që të rathen, ta ke hedhur farë, pa fond. Ta një tërhiqo pak, tha, qëndra, tha. Dhe ti, tha, jam e sigur, tha, që duke të parë ty, duke parë transformimin tënë, tha, ta do kthehen vetë dhe do vinë, çfarë ka ndodhë me Davën? Edhe ishte një periudhë kohë vërtet që kam bajtë të qëndrim. Kam gjetur Facebookun. Si një mjet pik komunikimi ose të shpërndash mesazhe. Është viti i dytë kë, që unë çdo mëngjes. Unë tham vetëm dora ime luan, sepse është fryma e Perëndis që më pranon. Çfarë poston çdo mëngjes ti? Çdo mëngjes kemi një libër fara i mirë. Po. Dhe çdo varg biblike postoj tek poston. Story WhatsApp-i dhe të story Facebook-un. Çdo ditë. Çdo ditë. Ai është ushqim për mua, një herë në radhë të parë dhe filloja të vija në provë veten, sa mund t'jap. Sa mund t'jap pasi kërkoja frymën e shenjtë më drejt o Zot. Dhe kur kthehesha pastaj tek pjesa që e përkthimit që kishin bërë ungjëlltarët, ata janë njerëz që vërtet janë të vajosur, e gjeja një përafërsi të jashtëzakonshme mes atyre që ata thonin dhe unë asaj që përktheja.
Dhe kjo ka ndikuar sho që shumë njerëz e shohin si histori. Dikush reagon, dikush reagon. Dhe më thamë, kur sho që ka shkuar 60, 70, shikimi, 100, dhe në 250 kështë të shkuar 10. Kur sot më më gjesë më erdi, 220 shikime. Që mi fjalli kishin parë. Kan ndikim vërtet të rjetet sociale. Edhe thash, zët, unë nuk knaqem për vetën time. Por në knaqem që po shpallë lavdin të ndë. Po me që ti poston çdo ditë vargje ndryshme, a ka një zbules që ti ke marrë kohë të fundit fjalën e Zotit? Patjetër që ka. Biles herë dhe me vlezër dhe motrat e krishtera, arritin dhe aty sa më thanë mojti, tha, po na qime tha me këtë financë. Mu më është bërë një, më kardu një zbules rrëth të djetës dhe ofertës. Ti ke marrë një zbules për djetën? Po, të djetën dhe ofertën. Dhe ka dy vite që unë jam besnike për djetën dhe ofertën, dhe ndoshta na tregon ndonjë rast për shembull. Është dobësi po. Para dy vitesh në maj kisha rënë një situatë financiare aty ku s'mban më i themin e shqiptarët. Edhe gjithçka ishte minimale në shpinë tim për të filluar, ishte prill. E ndava këtë pjesë me një dy persona të ndryshme nga kisha të ndryshme, pjesën e dhjetës, njëra më kishte ndikuar jashtëzakonisht që dava thonë që e dhjetën dhe kishte ndodhur një mrekullin në familjen e saj. Nëse një kat porë dhe një kat sipër i kishin bler nga 50.000 euro hyrjet, ajo kishte bler me 32.000 euro. Do nja kam lënë thotë dhjetës dhe ofertës sa. Jemi besnik tha për 20 vitesh se e dhjeta dhe oferta. Dhe Zoti i ka mbledhë dhe ne ka dhënë të shtëpia. I kanë korrur ato që i kanë dhjellë. Edhe duke pa vetën në këtë situatë, thash, edhe unë thash do jem. Isha, me fjalë, e qoja dhjetën, por nuk i qëndroja kësaj pjesë. Kishe rregull. Vargu dyt, jo, ja e qoja, por nuk i rija strikt me fjalë që më bindi të dhjetën dhe ofertën dhe unë do të hap pragjet e qiellit për ju. Po. Të parën e zbatoja, të dytës nuk i qëndroja. Ja merja Ornelis, diçka, apo tjetit, apo tjetit. Kuj nuk i cilës të dytës nuk i qëndroj? Që ti kërkoj e bërgjë? Jo, të kërkoj e bërgjë. Dhe kjo ishte... Dërko që ti e kisha dhënë dhjetën, dhe s'kisha pëse të kërkoj. S'kisha pëse të kërkoj. Sot, arrita një pikë që nuk do të kërkoj bërgjë. Do jetoj ma ato që ti zdo do sigurosh për mu. Edhe, shkova e diskutova, kisha 57.000 lekë të vjetra në gjepë. Po diskutoja pjesën e dhjetës, o dërzon, nuk kemi, qëfar të themi, tha, qëfar mund të themi ne, tha, që ti të bjetë dhjetën, të bjesh dhjetën, tha, ti do marrësh, do marrë 7.000 lekë të vjetra dhe do dërzosh 50.000 lekë, tha, në saj që merë në rogë. Ishte, në fakt, ishte paradoks. Por mu më ishte dhe nështë bëlejës, mëre, do të abëj këtë pjesë. Po, si erdi më pas sigurimi? Edhe që va pasaj, dytë tretat e asaj që kisha gjendje, dhe të nesërmen, ndodhi mrekullia mrekullive. Shumë fishja saj që ti kisha hekull dhe kisha dhënë si ofertë dhe të dhjetën. Dhe më karastisëm dhe një herë, shumë do t'i bish kurt, më karastisëm dhe një herë që mos t'jem tamam, tamam. Se bënë Zotit këta, këta bënë djale si zicit më lërgoje nga besimi. Dhe thëmë lavdia e që u Zotit, që vërtet, kush është besnik me fjallën e Perëndis, ajnë do të shpërblehet. Lavdi Zotit. Dava, dua dalë edhe tek një pjesë tjetër. E di që do të kisha qëndruar me ty me orë të tëra duke dëgjuar vërtet me shumë ndjenjë në zemër. Dua të dalë tek një pjesë tjetër që ti më ke folur në bisedat tona që ti shkruan ke pasion edhe gjithë krimtarinë tënde ti e ke për Zotin. Ti shkruan, shkruan poezi, i ke mbledhur ato dhe ke talent në të shkruar. Unë shoh dhe postimet e tua në rrjetet sociale, mënyrën se si shkruan. A do të na lexosh një poezi ti e ke marrë me vete? Pa tjetër. Atë që e ke kryuar këtë ditë? Me thëmë të drejtëm, autor të dëgjuar, se jemi në rrjetet sociale, jemi grupe, dhe kur hedh një status familjar, më vinë 200-300 like. Kur hedh një poezi rrëdh besimit, shkon 10, 12, 15. Dhe arrita sa shkrova dhe thash, jam shumë falenderuar, sepse më më tretër një si princesh. Për ajo që përqej, mëgjes për mëgjes, është madhështore. Mund në e lexosh. Fuqia e Perëndis, të besosh në Perëndi, s'do të thot fush me lule, për një gjë je i sigurt, fiton betejat, nuk i humbe. S'ka asgjë në këtë bot, nga thërmia tek giganti, jashtë kontrollit s'ka mundësi, zgjedhjen na e la mua dhe ty.
na dha shansin Perëndia, për mes kryqit s'ka rrug tjetër, le të shpik çfarë do njerëzia, vula është ringjallja tia. Le të shpikim libra, broshura, Bibla është themeli njerëzis, ashtu si çdo shtëpia themelin, sluhet me fjallën e Perëndis. Kushdo pranon kryqë ringjallje, për të fillon një jetë re, mos u struk vetë në fe, ringjallja Krishtit bekim për ne. Shumë e bukur, Dava. Dava, me këtë poezi, për ta mbyllur këtë intervistë, për shkak edhe të minutazhit, me dy fjali, çfarë do t'i thoje ti dikujt që s'di nga të shkoj, as këtej, as andej, flasë për besimin tek Zoti? Çfarë do t'i thoje? Faleminderit që më dha mundësia, vërtet. Dhe nuk e di se sa mund të jetë, por unë do ta shpërndaj të faqja ime këtë intervistë. Dhe ishte kënaqësi që isha me ju sot bashkë, unë do t'i thoja kaq. Unë vim nga background katolik, mirditore. Mm-hmm. Dhe ne themi qoftë lëndë Krishti kur fillojmë bisedat, fillojmë darka, fillojmë drega, fillojmë dasma. Por që deri në momentin që unë kam kap Biblën në dorë, thoja ka lind në vjetër dhe ngjallet një herë në vit për Pashk. Dhe banim kaq rite bëja. Dhe i them faleminderit Zotit që në mendjen time nuk kam pas shumë mikrobe nga feja. Unë tham aq. Merë një Biblën në dorë. Nëse vërtet e kërkoni Perëndin. Mund të jenë çfarë mund të jenë broshurat e tjera që kanë ardhur dhe në Shqipëri janë shpërndarë lavdia e qoftë Zotit. Mm-hmm. Unë bëj thirrje. Nëse doni vërtet ta shikoni dorën e Perëndis. Le të marrim Biblën në dorë. Le t'i kërkojmë Jezus Krishtit na falë mëkatet, sepse duam apo s'duam ne, e zeza në të bardhë është të shkruar, Jezus Krishti u ba kurban për ne. Para 2000 vjetësh, asë një fesë patarë në Shqipëri, asë një fesë patarë për asë një popull të botës, i vetëmi popull që ishte në fe ishte popullë jude. Dhe, po lexojtë Zenafila dhe thuhet që nga fara e gruas do të shtypet kolka e gjarpër. Dhe vërtet, në një genealogji që për shumë njerëz ne kemi themi janë printer, janë princesha, janë mbretër, janë mbretresha, genealogjia e Jezusit është një familje e thjeshtë, me të mira dhe me dobësitë në rrugtimin e kësaj genealogjie. Dhe te Jezus Krishti mund të bësh mbretresh, mund të bësh princesh, mund të japësh vlera vetes. Pra të kryet. Dhe unë thëm kaq, nëse njerëzit në botë lëvdohen, mburën nga vetja vetë, unë do mburën në Krishtin, aqë sa Zotë i jetë dhe të mjapin bitok. Dhe jam e sigur që do jetë e gjatë. Një lavdi Zotit. Pra të kë, për të mbyllur të kjë liber, ti ke gjetur një të vërtet, vërtet e cilat ka bërë të lirë. Dhe një vargë tjetër, pra dy javësh lexova për verën që Jezusi nxori bëri ujnë e bëri verë. Mm-hmm. Dhe mu më erdhi zbules, që vërtet unë isha një uthull a thartë për aset një ja Jezusin. Dhe sot, me njerëzit që takoj vërtet, njerëz që janë të lënduar, se ka shumë njerëz që ne thonë që s'kemi nevojë për Zotin, por, lavdia e qovë Zotit që janë aty ku janë. Dhe nuk është mburje për i vetës, ha? As gjë që mund t'ju ketë shkuar mirë. Dhe unë e falenderoj Zotin pa fund, që kam kaluar në për këto lugina, sepse nuk do t'isha sot këto. Aq sa mund t'jenë kolegët e mija, po njerëz që e quajnë vetën të ngritur në potencial. Dhe jam gati. Zot kam thënë, ma aq sa vlejon, më përndar. Lavdi Perëndis. Jam shumë e sigurt që Zoti do të përdor, Dava. Ky është vetëm fillimi. Faleminderit për atë që ndave nga zemra, shumë suksese. Faleminderit juve, ishte kënaqësi për mua. Rikthehemi pas pak në studio.